سوریہ الفاتحہ مکہ سے شتت واریہ بسم اللہ الرحمن الرحیم می ایمرین اے اللہت تجیس مشیر شمیت مشیر پلوتیت چدو لفدریم ای پرکت اللہت زوتی تو بوتوے تجیس مشیر شمیت Mëshir plotit. Sunduesit të ditës së gjykimit. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Udhëzona në rrugën e drejtë, në rrugën e atyre që u ke dhuruar mirësi, e jo në të atyre që kanë shkaktuar zemrimin tënd, as në të atyre që janë të humbur.